Haradina i reagon dhe i kërcënimit të Thaçit, të shojmë kush korrigjohet i pari. Çështja e korrigjimit të mundshëm të kufive mes Kosovës dhe Serbisë është shoqëruar me reagime të shpeshta mes presidentit të Kosovës Thaçi dhe kryeministrit Haradinaj. Të martën Haradinaj e shprehur se nuk beson se do të ketë bashkëngjitje të luginës me Kosovën për shkak se Serbia aty ka vendosur shumë forca ushtarake. Në një intervistë, duke komentuar deklaratën e presidentit Thaçi në konferencën e ditshme të tij për korrigjim të Haradinajt, kryeministri deklaroi se presidenti i vendit me kujt më parë duhet të korrigjojë të tjerët, kështu nuk ndodhet në vendet demokratike sepse çdo njeri ka bindjet e veta. Kush korrigjohet përpara të shohim, jeta është e gjatë dhe unë jam këtu, ka thënë Haradinaj, ndërsa ka shtuar se hapja e territorit nuk është e drejtë e tij dhe askujt tjetër, sepse nuk ka të drejtë askush të prek vendimin e 17 shkurtit për hapjet kufive dhe këta kufi i ka vendosur lufta. Askush nuk ka me guxim prek 17 shkurtin. Ndoshta nuk kam nevojë me u korrigju, por kufit jo. Kështu zoti Thaçi na la një mollë sherri me Malinezi dhe kemi heq shumë me përfunduar, dhe kështu që nuk do të lejojmë të përsëritet e njëjta gjë për herë të dytë, tha ai.